Mirë se vini, sot do të ndalemi te një pyetje që ndoshta nuk e bëjmë aq shpesh sa duhet. Për çfarë shërben vërtet arsimi? Sepse, le ta pranojmë, jetojmë në një botë të fiksuar pas shifrave, pas suksesit të matshëm. Po a mos vallë, duke u përqendruar kaq shumë tek kjo, po humbasim diçka shumë më të thellë? Shumë shpesh, suksesi i një sistemi arsimor përmblidhet në shifra si kjo. Për shembull, 92% të diplomuarve gjejnë punë brenda vitit parë. Kjo është bërë njësia matëse moderne. Vlera e një diplome matet me shpejtësinë e punësimit dhe nivelin e rrogës. E ky presion bie mbi të gjithë ne. Po mirë, a mjafton kjo? A mundet vërtet që gjithë qëllimi i viteve të tëra studimit të përmblidhet vetëm te gjetja një pune? A mos po e ngushtojmë kaq shumë kuptimin e të qenit i arsimuar? Për ta kuptuar më mirë, le të zhytemi pak më thellë se si e matim arsimin sot. Duket se sistemi ynë ka një prirje të fortë, të vlerësoj atë që është e lehtë për tu numëruar, atë që mund të hidhet thjesht në një tabelë apo statistik. Dhe ja ku i kemi. Fokusi është te notat, diplomat, vendi në renditje, shkalla e punësueshmërisë. Sigurisht, këto kanë rëndësinë e tyre, por janë vetëm maja e icebergut. Pjesa më e madhe dhe më thelbësore e formimit të një individi mbetet nën sipërfaqe, e padushme dhe shpesh e anashkaluar. E thënë thjesht, modeli aktual e sheh arsimin si një lloj transaksioni, një transferim informacioni për të marrë aftësi teknike, të cilat pastaj do të shiten në tregun e punës. Por kjo e redukton njeriu në një rol të vetëm, atë të punonjësit, ndërkohë që ne jemi shumë më tepër se kaq. Dhe pikërisht këtu fillon të shfaqet problemi i vërtet. Kur përparimi teknik dhe intelektual ecën shumë më shpejt se zhvillimi moral dhe shoqëror, krijohet një çekuilibër i rrezikshëm, një çekuilibër me kosto të fshehura, por shumë reale, për të gjithë shoqërinë. Le ta bëjmë edhe më konkret. Në njërin anë të peshores kemi kompetencën teknike, aftësinë për të bërë një punë, për të ndërtuar një urë, për të shkruar një kod. Në anën tjetër, kemi pjekurinë njerëzore, urtësinë për të kuptuar pse ajo punë ka rëndësi dhe si ndikon ajo te të tjerët. Problemi është se sistemi ynë e mbush plot e përplot anën e parë, ndërsa e dyta shpesh mbetet pothuajse bosh. Ky citat e kap thelbin në mënyrë perfekte. Ne po krijojmë ekspert teje të aftë teknikisht, por jo domosdoshmërisht qytetar të mençur e të përgjegjshëm. Dhe ky boshllëk, kjo diferenca mes dijes dhe urtësisë, ka pasoja që i prekim çdo ditë. Dhe cilat janë këto pasoja? Janë ato që shohim rreth nesh. Shoqëria fragmentohet, ndahet, polarizimi bëhet më i thellë, sepse na mungon mençuria për të dialoguar. Korrupsioni gjen terren pjellor sepse aftësitë përdoren për interes personal, jo për të mirën e përbashkët. Në fund, mbetemi me një shoqëri ku lidhjet njerëzore zbehen gjithnjë e më shumë. Mirë, pasi folëm për problemin, cila është zgjidhja? A ka një rrugë tjetër? Përgjigjja është po. Dhe ajo qëndron te një vizion më i gjerë dhe më i plot. Ai edukimi të njerëzit në tërësinë e tij. Një edukim që nuk formon vetëm mendjen, por edhe zemrën e karakterin. Po ç'do të thotë kjo? Të edukosh njeriun e plot. Do të thotë ta shohësh individin përtej etiketës punonjës. Të formosh një person që është i vetëdijshëm për përgjegjësitë e tij morale, që merr pjesë aktivisht në jetën e komunitetit dhe që përpiqet të lërë një gjurmë pozitive. Ky nuk është një proces i rastësishëm, ai ndërtohet mbi 4 shtylla të forta. Sigurisht gjithçka fillon me mendjen, me rritjen intelektuale, por mbi këtë themel duhet të ndërtojmë ndërgjegjen etike, pjegurinë emocionale për të menaxhuar veten e marrëdhëniet dhe në fund fare një ndjenjë shërbimi ndaj diçkaje më të madhe se vetja jonë. Këto nuk janë thjesht bonuse, por pjesë integrale. Pra, qëllimi final nuk është thjesht të prodhojmë njerëz që dinë shumë gjëra, por të kultivojmë njerëz që dinë të mendojnë në mënyrë kritike, që dinë si të bashkëpunojnë për të zgjidhur probleme komplekse dhe, mbi të gjitha, që kanë një busull të brendshme morale që ju udhëheq në çdo veprim. Tani, le ta lidhim këtë ide me botën reale. Pse ka kaq shumë rëndësi ky lloj edukimi, jo vetëm për një individ, por për gjithë ne si shoqëri? Përgjigja qëndron te frutat që vjellim. Kur investojmë në një arsim të balancuar, ne forcojmë vetë themelet e shoqërisë, forcojmë lidhjet mes njerëzve, pra koezionin social, promovojmë drejtësi dhe ndërtojmë një qytetari më aktive dhe të përgjegjshme. Sepse njerëzit fillojnë të kuptojnë se mirëqenia e tyre personale
është e lidhur ngushtë me mirëqenien e të gjithëve. Dhe kjo është pika kyçe. Një sistem arsimor që fokusohet te njeriu i plot nuk është një luks, por një domosdoshmëri. Ai transformohet nga një fabrik diplomash në motorin e vërtet të një shoqërie të shëndetshme, të drejtë dhe të bashkuar. Ndaj, teksa e mbyllim, le të mbetemi me një pyetje për të reflektuar secili prej nesh. Kur mendojmë për sistemin tonë arsimor, pyetja e vërtet nuk është vetëm çfarë po mësojnë fëmijët tanë, por më thelbësorja, çfarë lloj njerëzish po bëhen ata? Sepse në fund të fundit, nga përgjigjja e kësaj pyetjeje, varet e ardhmja e të gjithëve ne.